Atëherë sot hapim me siparin e sezonit 2026 me kampionatin dimëror. Kemi rreth 200 atlet nga të gjitha ekipet. Presim rezultate shumë të mira, veçanërisht nga Franko Burraj, po ashtu edhe nga brezi i ri, që është një brez shumë i talentuar që po rritet. Ndërkohë, është një test ky për garat ndërkombëtare, rezultati sot. Pa diskutim, kjo është një test, ku tanë atlet konkurrojnë midis njëri tjetrit. Po ashtu sot mas këtij aktivitetit përcaktohet dhe ekipi kombëtar që do shkojnë në kampionatin ballkanik në Beograd. Sidomos i herë këtë vit kena një vit shumë ngjeshur në kalendarik, ku vazhdojmë me kampionatin ballkanik, kampionatin botëror që do zhvillohet në Poloni, ku pjesëmarrës do jetë Franko Burraj. Po ashtu kemi lojrat europiane që do zhvillohen në Monaco, kampionatin europian që do zhvillohet në Birmingham dhe lojrat mesdhetare. Risia e vitit që ka ardhur sportisti do të përgatitet garat. Atëherë para javët kemi marrë një atlet elitar, faktikisht është nga Elbasani, por lind e rrit në Greqi, Marko Lomema, me rezultat 75 metra në hedhjen e çekiçit, ku besoj ne si federat do përfaqësojmë në mënyrën më dinjitoze të mundshme në arenën ndërkombëtare. Faleminderit.